Përshëndetje dhe mirë se erdhët te episodi i vjetë i botrori 2026 të podcasti jon. Përshëndetje. Unë jam Biri. Ti kush je? Babi. Çfarë do na thosh sot? Dje na humbi Franca. Por Spanja e blokoi shumë mirë sulmin e Francës. Po pse e bllokoi? E bllokoi me mbrojtje apo me mund për Në mesfush e merrin tokën shumë herët ata. Edhe Mbappé kishte thënë që ne po bënim presion 3 veta në 2 lojtar, por fan më mirë do ishte të ishim 1-1 man to man. Mbappé tentoi dje, por nuk u pa fare. Si ishte fare i rrezikshëm. Çfarë do të thënë kjo? Kush e ka fajin për humbjen e Francës? Sa u mund njëherë? 2-0. 2-0. Kush i bëri golet për Spanjën? Në minutën 22 shënoi penalti Oyarzabal, një penalti e kundërshtueshme. Por edhe në minutën 58 një gol si tiki-taka e Spanjës shënoi Pedro Porro. Edhe pastaj do thoya që Mbappéja siç nuk u shtrëgua ve Oliseja ve Dembeleja, ndomi një gjë neutralizoi shumë Spanja. Mua më bëri shumë përshtypje që Dembeleja ishte komplet jashtë forme, s'bëri asgjë gjë interesante. Po edhe Oliseja nuk pati mundësi të bënte asnjë nga ato ikjet e veta, ato gjërat teknike. Pra kam përshtypjen Franca ka qenë kur ka pas futboll të hapur dhe i kanë lënë mundësi të luajnë në sfush, e kanë pra lojë të shtrirë, kanë pasur mundësi që të luajnë bukur. Ose dje nuk u pa fare, dhe gjithë pyesin Francë-Spanjë, pat Francën? Jo Francën nuk e pam Spanjën, Spanja po fitoi 2-0. Pra Franca ishte jo ekzistuese dhe ekipi ishte do fitonte botrorin në një. Po, edhe tani Deschamps mbaroi me Francën, ndeshja e fundit do jetë për 3-4 për botrorin. Kush do vi? Tani do jetë Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Po sa vite u bë Deschamps me Francën? Unë jam i sigurt për herën e parë që i kisha parë në 2018 në botror, por më duket që ka qenë edhe në 2017 më duket se është fut si ai ka më shumë ka më shumë me Francën. Po tani Zinedine Zidane si do e bëj? Po Zinedine Zidane ishte ai trajneri që fitoi 3 herë Champions League me Real Madridin. Edhe tani shpresojmë që do e nisi Francën, se Franca veç trajneri duhet. Kishte gjithta lojtar, Mbappé, Olise, Dembélé, Doué. Tani trajneri Zinedine Zidane mbase do shpresojmë që do nisi një kohë të re dhe mbase mund të jetë kampion evropian dhe madje kampion bote. Ma përshkruaj çik rrugtimin e Francës në këtë botror. Çfarë ndeshje luajti dhe sa gola bëri? Franca kishte për mua grupin më të vështirë. Me Senegalin që ishin fituesit afrikanë të Kupës Afrikane, por e mori Maroku me tavolinë. Ishte me Norvegjin që ishin shumë e vështirë. Po, ajo ndeshja ishte në fund edhe Norvegjia nuk luajti me ekipin e. Në fakt me Norvegjin lozi mirë Franca, por Norvegjia ishte me ekipin rezervë, po. Edhe pastaj me Iraku jo që ishte. Nuk ishte në gjë. Pastaj në Suedin luajti shumë mirë Franca, fitoi 3-0, pati vetë plot shanse. Pastaj Paraguay, kjo ndeshje ka mbrojtur shumë mirë Paraguay. Ndeshja më e vështirë për Francën që ka mbrojtur shumë mirë, kanë qenë shumë të pisët. Agresiv. Por arbitri sigurisht harroi kartona në shtëpi edhe nuk kishte asnjë karton për Paraguay. Super. Por jemi, Tani ku jemi? Është ora 9, 21:00. Ne duhet të nxitojmë se tani është gjysmëfinalja tjetër. Desh në ra kjo e sponsorit, se që ta dini, ne që bëjmë podcaste duhet dhe të mbështetim nga një partner, kësa radhe kemi partner Lufrën, dallën Lufrën. Dalla e Lufrës është shumë e mirë. Shumë e mirë, shumë e freskët tani për verë dhe ka elektrolite, ka kripra që i bëjnë shumë mirë organizmit. Pra, mos pini gjithmonë birë nga jo peja, po pini dhe dallë Lufra. E përshëndes Luizin edhe Francin. Vazhdojmë. Sot për 1 minutë ka filluar ndeshja, jo, këtë ta pi për vete, e do regjisorja. Merre, gjithë duan nga i dallë Lufra. Jepi, ora 21:01 ka filluar, duke filluar ose ka filluar Angli-Argjentinë. Çfarë do bëjmë ne? Na do të faktet shpejta interesante. Unë do thojë që gjithë bota përveç Argjentinës janë me Anglinë sepse ka pas kundërshtrime për arbitrat e Argjentinës në bazë të Infantino. Por edhe tifozët e Mesit janë me Argjentinën, për shembull si Infantino. Kjo ishte me ngacmim kjo. Pra mendon që Infantino ka bërë një hile për të mbajtur Mesin në botror. Po. E pse mendon ti kështu? Sepse ka pas shumë kundërshtrime me arbitrat, për shembull sidomos në Argjentinë, Egjipt,
Edhe në Argjentinë, Zvicër, kartoni kuqi e mbolos. E vërtet. Edhe Argjentinë e Egjipt ishte shumë dyshuese. Ndërkohë po shoh nëpër Facebook e nëpër Instagram shumë kundërshtim tifozët e Mesit me tifozët e kundra Mesit, Ronaldos ose kundra Mesit. Kështu ka shkuar. Doli Ronaldo, u mërzitën gjithë tani dhe tifozët e Ronaldo thonë që Mesin po e mbajnë me hile, dhe po e mbajnë me hile sepse botrori thonë luhet në Amerikë dhe kanë shitur të drejtat televizive që duan të shohin amerikanët të shohin Mesin. Po që është më e bukur të shohësh Ronaldos të humbur se sa të fitoj Messi. Tifozë Ronaldos. Sa shokët e tu. Sa shokët e mi si Gimi, ishte Gimi sot në shohim ai është tifoz i Tiranës, i Argjentinës dhe i Mesit më shumë. E përshëndes Gimin dhe ai tha që Messi është fantastik. Do folim tani shpejt parashikimet për edhe gjyshi janë po ashtu me Messi. Edhe gjyshi janë Gjanis Sharo. Ne përshëndesim. Do bëhe parashikime për Angli-Argjentinë? Shpejt parashikimet. 2-1 për Anglinë. Unë mendoj që kjo ndeshje shkon ose Argentina shënon e para dhe Anglia barazon dhe çon në shtesë, një variant, po varianti tjetër është që Anglia e dërmon, shënon 3 gola dhe kjo gjysmë finale ose finale e parakoshme shkon 3-0. Po shkojmë me shtesë sa mendonte? Po shkojmë me shtesë sa mendonte? Me shtesë pastaj nuk i di. Me shtesë vallai Messi është i super Messi me eksperiencë i papërmbajtshëm, nuk lodhet Messi. Messi ti para ai dita komandoi lojën. Regjizore, a keni një parashikim se me Norvegjinë e gjetë saktë Angli-Norvegji? Unë të them 2-1 për Anglinë. 2-1 për Anglinë. Bora në Bravakarë sot 2-1 për Anglinë. Në statistikë për Anglinë, sa vjet ka që se fiton botrorin? Anglia. 6. Është 60 vjetori kjo. 60 vjetori, a do e marrë për 60 vjetori një finale? A do shkoj home? Apo do shkoj kupa home? Nuk e dim. Në një gjë të bukur, apo e mbyllim tashit? Se do na nisi Lesja? Dua të them një gjë. Kjo javë ka qenë shumë interesante për mua dhe Enën, sepse patëm një ftesë të bukur, ftesë në 5. Faleminderit shumë Rolandi dhe Bjeta që na ftuan. Jeni shumë të mirë, ishim shumë të lumtur. Enio pati shfaqjen e parë, bëjeni kështu si bëhet? Faleminderit gjithë dhe Bora na e bëri. Dhe ishte shfaqja e parë televizive Enës, kishte pak emocione, po shkoi shumë. E para nga mira, sepse pastaj kur bëhet komentatori më i famshëm apo podcasti më i famshëm apo youtuberi më i famshëm, do t'ja kalojmë Alban Xhihanit apo? Po. O Alban Xhihani, po na dëgjove kje për arsye që ky djali këtu, Albani dhe Peço neve po ju konkurrojmë, Ena dhe Gerti, po i konkurrojmë. Unë dukem si Peço, ky duket si Albani. Kështu që na ftoni herë tjetër dhe juve për të bërë një emision, do ishim shumë të lumtur të komentojmë një ndeshje me Albanin. Do ishte vërtet? Dhe mos jetë për botrorin. Po. Atëherë kërkoj Albanit te kamera. Ne duam shumë të komentojmë një ndeshje me të. Albani dëgjoj? Po. Atëherë, për gjithë tifozët e botrorit, për gjithë tifozët, le të shkojmë ta shohim ndeshjen, ne ndërkohë do ta montojmë së bashku në këto 15 minuta, Bora do na ndihmojë, regjia nga mbrapa. Dhe në pushim të pjesës parë do ta transmetojmë, do ta postojmë. Na ndiqni në YouTube-in ton. Me Enio. Ose Mi Enio. Ose Mi Enio është për shumë e bukur. Por username është Mi Vogotin. Bëni subscribe dhe shpërndajni sa më shpejt to linket e YouTube-it me miqtë tuaj, me shokët tuaj. Edhe ju shokët e Enio si keni në klas, edhe shokët e mi ose nga zyra ime. Ju përshëndes gjithëve, ju duam shumë dhe mirupafshim. Mirupafshim, bëni subscribe.